Duke më shtruar se ishte nusja e djalit të njësh ministri, kishte lidhje me gjyqtar të krimeve të rënda dhe ata të lartë, dhe ishte juriste e zonja. 30-vjeçaria Marilda Leka ka mundur të marrë 42.500 euro nga të afërmit e të arrestuarve për krime të ndryshme. Report TV ka siguruar ekskluzivisht pretendentën ndaj Lekës, e cila me premtimin se do t'i lironte nga burgu familjarët e të mashtruarve, u kërkonte atyre shumë të ndryshme parash, të cilat ju ka marrë përgjatë vitit 2015. Për Amarilda Lekën, që shihni në këtë foto të hetuar me masën e sigurisë, arrest me burg nga prokuroria e Tiranës, është kërkuar dënimi me 2.5 vite burg, në akuzën e ushtrimit të ndikimit të palishëm të personave që kryejnë funksione publike dhe akuzën e kallëzimit të rrem. Por si u zbulua juristja e Reme, që pretendonte se kishte ndikim tek gjyqtarët e krimeve të rënda dhe tek gjykatësit e gjykatës lartë. Sipas hetimeve dhe dosjes së siguruar nga Report TV, rezulton se vet Leka ka bërë kallëzim se shtetasi Zef Gjoka e kërcenonte me jetë. Nga përgjimet e prokurorisë ka rezultuar se Gjoka nuk e kërcenonte atë, por i kërkonte llogari për 24.500 euro që ai kishte dhënë me premtimin se do t'i lironte djalin nga burgu. Ndër mesazhet e sekuestruara në telefonin e Lekës janë dhe ato me mbrëmbajtje: "Skam taksiratë të më bësh gol ti me 8.000 euro." Mesazh ky i dërguar nga një person i mashtruar nga Ereja, ndërsa ajo i përgjigjet: "Po i marrë tek një afër mi im e ta mbyllim këtë punë." E teksa ka kuptuar që skema e saj është zbuluar ka qenë vetëm Marilda Leka, e cila ka zbardhur para hetuesve dhe një tjetër mashtrim, këtë herë të një taksisti, shtetasi Liman Koçi. Ajo ka rrëfyer se i ka marrë atij 18.000 euro, me premtimin se do të ndërhynte në gjykatën e lartë për të liruar djalin. Jam nusja e djalit të ish-ministrit dhe me gjyqtarin kam njohje pasi kemi punuar vite më parë në një tjetër gjykatë së bashku. Kaq kam mjaftuar që Leka t'i marrë Koçit 18.000 euro të ndara në 6 këste. Edhe pse për më shumë se 4 muaj e ka gënjur për zbardhjen e vendimit të pafajësisë dhe lirimin e të birit. Në 15 shtator 2015 çonoi dhe episodi i fundit ku Leka merr 2000 euro, duke shpjeguar Liman Koçit se lart janë të pakënaqur. Me akuzën e ndikimit të ushtrimit të palishëm, prokuroria ka kërkuar dhe dënimin e Zef Gjokës dhe Liman Koçit me 18 muaj detyrim paraqitje në shërbimin e provës.